Covid-19 vion të përhapet me shpejtësi në vend. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 362 testime për të dyshuar të prekur me Covid-19, nga të cilat janë konfirmuar 57 raste pozitive. Numri i përgjithshëm i të infektuarve ka arritur në 1521, ndërsa numri i viktimave mbetet në 36. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju informon për situatën epidemiologjike të COVID-19 në Shqipëri në 24 orët të fundit. Vazhdon puna në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik për të testuar të gjitha mostrat që kanë ardhur nga të gjithë vendi për persona të dyshuar me COVID-19. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 362 testime për persona të dyshuar të prekur me COVID-19 dhe prej tyre janë konfirmuar pozitiv 57 raste. Kruja ka numrin më të lartë të rasteve ditore, me 16 të prekur, që lidhen me aktivitete biznesi dhe kontakte të tyre. E ndjekur nga Tirana, me 14 raste, 9 në Vlorë, 8 në Shkodër, 6 në Lushnje, 2 në Pukë, 1 në Durrës dhe 1 në Fier. Ndërkohë që janë në hetim shumë raste të reja në Tiranë, Vlorë, Shkodër dhe Kruj. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 5 qytetarë, duke e çuar numrin e të shëruarve që nga fillimi i epidemisë në 1044. Aktualisht në spitalin infektiv por marrin shërbim 47 pacientë. 7 prej tyre janë në terapi intensive dhe 1 është intubuar. Në vendin tonë janë aktualisht 441 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, në Shkodër dhe në Kruj. Nisur nga fakti që po zbulohen raste pozitive në disa ndërmarrje, subjekte tregtare apo institucione të ndryshme publike dhe private, ju rekomandojmë bizneseve, institucioneve, kompanive, kudo ku është e mundur puna nga shtëpia, të nxisin në këtë mënyrë alternative për të frenuar përhapjen e COVID-19. Kujtojmë edhe një herë se çdo rast i identifikuar, qoftë edhe pa shenja klinike, duhet të izolohet, se dhe thyerja e karantinës është e dënueshme, pasi rrezikon shëndetin e qytetarëve. Me organet e rendit po intensifikohet puna për të garantuar respektimin e karantinës detyrueshme për personat e prekur me COVID-19. Një kujtes për subjektet tregtare të shërbimit. Maskat apo barierat mbrojtëse janë të detyrueshme dhe çdo shkelje do dënohet sipas ligjit në fuqi. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale kërkon edhe një herë ndërgjegjësim nga vetë bizneset dhe qytetarët që të jenë të kujdesshëm për zbatimin e masave të distancimit fizik dhe higjienës personale. Inspektorët e task forces anti-Covid do të ndëshkojnë çdo subjekt që thyen rregullat e vendosura. Jemi ende në luftë me një armik të padukshëm dhe në këtë luftë mund ta fitojmë të gjithë së bashku, duke zbatuar disa rregulla të thjeshta. Qëndroni në distancë fizike, lani duart, përdorni maska në ambiente të mbyllura.